Duket se do të jetë Shpejtim, emri i asaj foshnje në gjuhën shqipe. Është tash koha për rubrikën Ups, do të shohim se si ndalet rryma në Parlamentin e Kosovës në kohën e vizitës së kryekuvendarit nga Hungaria dhe se si e bën të qeshë zotin Krasniqi fakti që gazetarët e pyesin edhe mysafirin hungarez për protestat e 14 janarit. Of the assembly would be beaten and if the government would not implement the decision of the assembly. Elképzelhető az, hogy Magyarországon a parlament elnök helyettesét megverjék, és hogy ilyen körülmények között a kormány ne kezdeményezné azt, hogy valamilyen intézkedést hoz. And this protest was followed by some reactions. I would like to know whether you have seen this and what would your reaction be? Néhány nappal ezelőtt egy demonstrációt szervezett az egyik politikai csoportunk, politikai pártunk. Érdeklődnék, hogy elnök úr értesült-e erről, és mi erre a reakció? Ose mbase gjuha hungareze i duket interesante zotit Krasniqi. Shkojmë tash tek kryeministri Thaçi që nuk mund të vendosë ndërmjet pohimit e mohimit. Dhe në fund të fundit kjo ka të bëjë dhe në fund të fundit kjo nuk ka të bëjë vetëm me respektimin e ligjit. Kjo ka të bëjë, kjo nuk ka të bëjë vet, kjo ka të bëjë, kjo nuk ka të bëjë vet, kjo ka të bëjë, kjo nuk ka të bëjë vet.